Mirë se vini në Ditarin e orës 9, në pak minuta do të ndiqni. Juri Kim është gati për misionin e saj në Shqipëri. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton u betua para Departamentit të Shtetit. Prioritetet e saj janë zgjidhja e ngërçit politik dhe zbatimi i reformës në drejtësi. Kryeministri Rama pranon riskun që Shqipëria ka marrë përsipër mes rehimin e opozitës së Iranit, por një sulm ndaj vendit ton konsiderohet sulm ndaj vetë organizatës së Traktatit të Atlantikut Verior, deklaroi Rama. Avioni Ukrainas me 176 persona në bord u rrëzua nga një raket iraniane. Kryeministri kanadez Justin Trudeau dhe lider të tjerë thonë se kanë siguruar prova nga burimet e inteligjencës. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt, ku në Ditarin e këtij mëngjesi do të keni mundësi të merrni përmbledhje informative, raportime të drejt për drejta dhe biseda në studio si çdo ditë tjetër për të gjitha zhvillimet nga aktualiteti i minutave të fundit si këto. Ndërsa vinë në rritje rastet e personave të prekur nga virozat, bashkë me to shtohen dhe radhët në urgjencën spitalore. Shumë prej tyre nuk i besojnë ambulancave në lagje, ndërsa pjesa tjetër nuk është e informuar për shërbim 24 orësh. Marrëveshja për qeverinë e Kosovës duket një mision i vështirë. Takimi i tretë i kësaj javi Albin Kurtit me Isa Mustafën u përmbyll pa rezultat. E vetmja dakordsi mes LDK-s dhe vetëvendosjes është që të vazhdojnë takimet. Shtohen skuadrat që kërkojnë të kenë ekip marrash kumbullën. Listës me Inter, Juventus dhe Napoli i shtohet tashmë Manchester United, i cili ka ofruar 15 milion euro për shërbimet e talentit kuqezi. Me zhvillimet nga aktualiteti i orëve të fundit e nisim këtë hapësirë informative. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Paskuqan Mbrom. Policia bën me dije se pak para mesnate shtetasi 34 vjeçar me inicialet EÇ për motive ende të paqarta ka goditur për vdekje me shkop druri kunatën e tij 30 vjeçare, e cila si pasojë e plagëve të marra ka ndërruar jetë. Autori është larguar pas ngjarjes. Në vijim të transmetimit ton do t'ju njoftojmë me të tjera detaje nga kjo ngjarje. Juri Kim është gati për misionin e saj në Shqipëri. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton u betua para Departamentit të Shtetit, një lajm që e bëri me dije ambasada shqiptare atje. Juri Kim është një diplomat e karriere dhe pason Donald Lu në krye të diplomacisë amerikane në Tiranë. Ajo ka shpallur si prioritete zgjidhjen e ngërçit politike dhe zbatimin e reformës në drejtësi. Në seancën e konfirmimit në Komisionin për Punët e Jashtme në Senatin Amerikan, Kim premtoi të nxiste udhëheqësit drejt zhbllokimit të ngërçit me qëllim përforcimin e perspektivës për hapjen e negociatave të antarësimit në BE. Fokusi vion tek reforma në drejtësi, vetinku dhe strukturat e posaçme hetimore. Përparësinë në këtë drejtim do të ketë ndihma teknike për hetimin, ndjekjen dhe ndëshkimin e korrupsionit dhe krimit organizuar ndërkombëtar. Në planin gjeostrategjik, Kim është shprehur mbi rëndësinë e forcimit të institucioneve shqiptare në mënyrë që si aleate në NATO do të jenë më rezistente ndaj përpjekjeve të Rusisë, si dhe depërtimit ekonomik të Kinës. Shqipëria mori dje kryesimin e OSBE-s dhe vëmendja e kryeministrit Rama ishte edhe për evidentimin e vendit ton si një aleat i NATO-s, por i ekspozuar ndaj Iranit për shkak të strehimit të mujahedinëve. Adi CNN pyeti kryeministrin Rama lidhur me mundësinë e një sulmi të mundshëm iranian. Çdo sulm mbi vendin ton do të ishte sulm mbi aleancën, tha Rama. 9 janar shënon një moment historik për Shqipërinë. Në zyrat qendrore në Vjenë, Shqipëria ka marrë presidencën e radhës së OSBE-s. Shefi i qeverisë ka konfirmuar se deklaratat e Khameneit se një vend në Europë ishte përbashkë me SHBA-n duke strehuar tradhtarët e Iranit i referoheshin pikërisht Shqipërisë.
Më specifikisht, A2 CNN pyeti kryeministrin shqiptar për një sulm të mundshëm nga ana e Iranit, pasi lideri suprem Khamenei e cilësoi Shqipërinë një vend të vogël e djallëzor. A është Shqipëria e rrezikuar si pasojë e deklaratave të tij veçanërisht dhe a është Shqipëria gati për të përballur në rast të një sulmi kibernetik nga Irani? Nuk jemi posaçërisht të rrezikuar pas ngjarjes. Jam shumë krenar që ky risk është marrë përsipër në mënyrë bipartizane me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi antar të NATO-s dhe çdo sulm mbi vendin tonë është një sulm mbi NATO-n, që të jemi të qartë. Kryeministri dhe njëherë ministri i jashtëm Edi Rama ka prezantuar përpara 56 vendeve të tjera anëtare prioritetet e kryesyimit një vjeçar të Shqipërisë. Mes tyre, dialog i hapur me të gjitha vendet, luftë kundër krimit të organizuar, luftë kundër ekstremizmit, ndërsa paqja dhe demokracia duhet të jenë objektivat tona të përbashkëta, deklaroi Rama. Këto vlerësuan edhe nga sekretari i përgjithshëm i OSBE-s Thomas Greminger, i cili e quajti një mundësi shumë të mirë për Shqipërinë për të mësuar nga kjo udhëheqje dhe do të mësoj më shumë praktika të mira, u shpreh ai. Si drejtuesi i OSBE-s për 2020-ën, Rama do ta nisë agjendën e tij me një vizitë zyrtare në Ukrainë. Detyra ime është që të nxis sa më shumë dialog në mënyrë që të garantojmë paqe. Është qartë që kriza në Ukrainë dhe rrotull është një sfidë e madhe në Europë dhe prioriteti ynë është që të mbështesim misionin monitorues në Ukrainë. Ndërkohë, për ngjarjen e mbrëmjes së djeshme me të cilën nisëm edhe këtë hapësirë informative, një vrasje e cila ka ndodhur në Paskuqan, do të kemi pak më shumë detaje dhe informacione nga kolegu Mariglen Mulla, i cili ka mbërritur tashmë atje, supozohet në vend ngjarje. Mariglen, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, atëherë kjo është edhe banesa ku ka ndodhur krimi përgjatë natës së mbrëmshme, ku Eredet Çapoku, 34 vjeç, ka vrarë me një shkop druri e kunatën e tij nusën në vllajt Enkeleta Çapoku. Kanë qenë familjarët, kanë qenë nëna e saj e cila ka lajmëruar policinë për këtë krim të rënd, i cili ka ndodhur në prezencë të nënës pra dhe të vajzës së mitur të Enkeletës, bashkëshorti i cilës prej 10 vitesh vuan një dënim me burg këtu në Shqipëri për një vepër penale të trafikut të narkotikëve. Ende policia po heton për shkakun e kësaj ngjarje të rënd. Momentalisht janë disa pista, 2-3 pista kryesore që kanë të bëjnë me motive familjare, motive të dobta. Një xhelozi mendohet kështu një marrëdhënie e tensionuar mes kunatit dhe kunatës, mes Eredetit dhe Enkeletës. Nuk dihet ende se si janë zhvilluar ngjarjet që është precipituar deri në vrasje, pra si është zhvilluar kjo xhelozi, por Enkeleta e ka denoncuar dhunën për ndjekjen e kunatit të saj 6 muaj më parë në komisariatin e policisë të Kamzës, dhe ajo për këtë arsye ka patur një urdhër mbrojtje. Policia ka marrë në mbrojtje, mirë po kjo nuk ka mjaftuar, kjo nuk i ka shpëtuar jetën e Enkeletës, e cila ka vdekur menjëherë në vendngjarje, e goditur pra nga një shkop druri nga kunati i saj. Një tjetër pjesë mendohet që të jetë pasi dy familjet e autorit dhe vllajt të tij jetonin në një banesë dhe më tej gjatë ndarjes së disa orientive ose disa objekteve ose disa sendeve të tjera, disa sendeve mes dy vëllezërve, ka patur konflikte të vazhdueshme ndër vite dhe ky është një ndër shkaqet, mirë po kjo e xhelozisë e përndjekjes është më tepër e besueshme nga policia. Atëherë, Mariglen, që ta rikthejmë në pak sekonda në vëmendje, është pikërisht viktima e cila ka pasur paraprakisht një urdhër mbrojtje për agresorin i cili ka shkaktuar dhe vdekjen, apo jo? Po, ka patur një urdhër mbrojtje pasi e ka denoncuar kunatën e saj për përndjekje 6 muaj më parë në komisariatin e Kamzës. Policia ka nisur menjëherë procedura dhe me një urdhër mbrojtje nga ana e gjykatës është mundësuar për lëshimi i këtij urdhër mbrojtje, mirë po kjo nuk e ka parandaluar këtë krim të rënd. Viktima duhet theksuar që një si problematik, Alba këtu në lagje, me sa na thanë paraprakisht fqinjët tu, ishte përdoruesi i alkoolit, problematik, ishte pasur disa precedent të lehtë nga policia, disa shoqërime për konflikte të tjera, pra ishte tip problematik, ndërkohë që i shoqi i viktimës, pra siç e thash edhe më herët, vuan dënimin në burg këtu në Shqipëri me 10 vite për trafik të lëndëve narkotike. Pra, problematik dhe me precedent ishte autori i kësaj ngjarje, apo jo, Mariglen, kunati i viktimës? Po.
Po, kunati viktimës, po, autori i ngjarjes. Mariglen, unë të falenderoj për informacionet. Është në burg për vitesh. Të falenderoj për informacionet që arritet sigurosh, le të presim për detajet të reja që vinë nga hetimet dhe instancat policore. Generali Michael Barbero nuk përjashtoi mundësinë që vendi ynë të jetë një objekt sulmi nga Irani. Gjatë takimit me ish deputet, ministra e ish ministra në Tiranë, ai e konsideroi vrasjen e Qasem Sulejmanit më domethënëse se sa ajo e Bin Laden apo al-Baghdad. Janë rreth 3.000 mujahedinët e strehuar në Shqipëri. Në maj të 2013 gjatë qeverisë Berisha mbërritën 210 të parët, ndërsa në 2016 Edi Rama ra dakord me amerikanët për të pritur pjesën tjetër të opozitës iraniane. Por ndërsa Shqipëria indirekt u cilësua nga Ajatollahu iranian si vendi i vogël europian, por shumë i pabes, a përbëjnë këta mujahedin, arsye që Shqipëria të ndihet e rrezikuar nga Irani. Generali amerikan Michael Barbero thotë se duhet të jemi vigjilent. I don't think the MEK is a threat. I think Iran could be a threat because they resent the MEK. Nuk mendoj se MEK përbën kërcënim, por Irani po. Mujahedinët kanë luftuar për demokraci në vend, çka përbën një kërcënim për regjimin. Qëllimi kryesor i udhëheqësve në Teheran është mbijetesa e regjimit dhe MEK janë kërcënim për këtë. Unë admiroj atë që Shqipëria ka bërë për mujahedinët duke i sjellë ata këtu e duke vazhduar t'i ofrojë mbrojtje. Nëse Irani ju konsideron një kërcënim, mund të ketë ndonjë sulm. Unë do të sugjeroja të ruani vigjilencën dhe të qëndroni të lidhur me NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara. Nuk mendoj se ka shumë gjasa për ndonjë sulm këtu, por jetojmë në një botë të rrezikshme. Sulmet kibernetike mund të jenë një formë e veprimit të Iranit kundër Shqipërisë, sipas generalit amerikan, i cili vrasjen e Qasem Sulejmanit e cilësoi më domethënëse se ato të Bin Ladenit. Në Tirana i zhvilloi një mëngjes pune me ministra, deputet dhe ish ministra, të cilët rënë dakord mbi faktin se Shqipëria nuk mund të rrijë indiferente ndaj zhvillimeve në lindjen e mesme. Është në pamje të parë një distancë të largët, por problemet e saj kanë trokitur edhe në sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Shqipëria është një vend demokratik që gjithmonë i zgjendur njerëzve të nevojë. Angazhimi ynë për të mbështetur rezistencën iraniane ishte si pjesë e vlerësimit që ne kemi për vuajtjet e shumë njerëzve. Këto reforma në ushtri kanë patur gjithmonë mbështetjen politike të parlamentit, pa dallim midis deputetëve të djathtë të majt, ashtu si edhe trupit diplomatik shqiptar. Në dhjetor të 2018, shteti shqiptar do bëjë ambasadorin e Iranit dhe një tjetër diplomat të këtij shteti për cënim të sigurisë kombëtare. Por Shtetet e Bashkuara kërkojnë dialog me Iranin pas përshkallëzimit dramatik të tensioneve mes dy vendeve ditët e fundit. Në një letër dërguar OKB-s, Washingtoni shprehet i gatshëm për t'u angazhuar në bisedime pa kushte. Pas përshkallëzimit të akteve armiqësore me Iranin, Shtetet e Bashkuara shprehen të gatshme për t'u angazhuar pa kushte në negociata serioze. Në një letër dërguar OKB-s, Shtetet e Bashkuara e justifikuan vrasjen e generalit iranian Qasem Sulejmani si një akt vetëmbrojtjeje. Aty thuhet gjithashtu se nëse do të jetë e nevojshme, do të ndërmarrin akte të tjera në lindjen e mesme për mbrojtjen e personelit dhe interesave të tyre. Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të negociojnë me qëllim për të parandaluar rrezikimin e mëtejshëm të paqes ndërkombëtare apo për shkallëzimin nga regjimi iranian. Irani u zotua për hakmarrjet e ashpër pas vrasjes së Sulejmanit dhe mbrëmjen e së martës lëshoi breshëri raketash në bazat ajrore ku qëndrojnë trupat amerikane në Irak, por pa shkaktuar viktima. Edhe Teherani tha OKB-s se kishte vepruar për vetëmbrojtje. Zëvendës presidenti Mike Pence tha në një intervistë për CBS se informacionet e inteligjencës sugjeronin se Irani u kishte kërkuar milicive aleate të mos sulmonin shënjestra amerikane. Presidenti amerikan Donald Trump zbuti më herët shqetësimet për nisjen e një lufte të mundshme, duke thënë se sulmi nuk kishte shkaktuar asnjë viktimë amerikane dhe se regjimi iranian po bënte një hap prapa. Dhoma e përfaqësuesve ka planifikuar për të njëjtën votimin e një rezolute që do të kufizonte aftësitë e presidentit amerikan për të nisur një luftë ndaj Iranit pa miratimin e Kongresit. Ishte një raket iraniane ajo që rrëzoi avionin ukrainas me pasagjerë pranë Teheranit. Pohimi tragjik erdhi nga një sër udhëheqësish perëndimor, të cilët I referohen të dhënave të inteligjencës. Kryeministri kanadez Justin Trudeau tha se kishte siguruar informacione nga burime të ndryshme që sugjeronin se avioni ishte qelluar
me shumë pjesë gabimisht nga një raket tokajër. Autoritetet kanadeze dhe britanike kërkuan një hetim të plot për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes mes 176 personave. Ndodheshin në bordin e avionit Ukrainas 63 ishin kanadez, por Irani refuzon të pranojë autorsinë e ngjarjes. Tragedia ndodhi pak orë pasi Irani goditi 2 bazat ajrore ku ishin pozicionuar trupat amerikane në Irak. Mediat në Shtetet e Bashkuara spekuluan se koha e rrëzimit të avionit sugjeron se ai mund të jetë ngatruar me një avion amerikan lufte. Televizioni CNBC citoi burimet e inteligjencës të thonin se satelitët kishin evidentuar sinjalet infra të kuqe të 2 raketave, të ndjekura më pas nga një shpërthim. Në reagimin e tij të parë direkt për konfliktin mes SBA-s dhe Iranit, Papa Francesku i bëri thirrje palëve të zgjedhin rrugën e dialogut dhe të shmangin një konflikt të gjerë në lindjen e mesme. Papa Francesku i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara dhe Iranit të shmangin përshkallëzimin e situatës dhe të ndjekin rrugën e dialogut dhe vetëpërmbajtjes për të parandaluar një konflikt më të gjerë në lindjen e mesme. Reagimi i parë direkt i kreut të selisë së shenjtë erdhi në fjalimin vjetor, të njohur si gjendja e botës, për ambasadorët e akredituar në Vatikan. Veçanërisht shqetësuese janë sinjalet që vijnë nga i gjithë rajoni i lindjes së mesme, pas rritjes së tensioneve mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara. Prandaj ripërtëri thirrjen time për të gjitha palët e interesuara që të shmangin për shkallëzim të konfliktit dhe të mbajnë të ndezur flakën e dialogut të vetëpërmbajtjes. Për diplomatët nga 180 shtete, Papa Argentinas tha se tensionet rrezikonin komprometimin e procesit gradual të rindërtimit të Irakut dhe krijonin kushtet për një konflikt të gjerë, të cilin, siç tha, të gjithë duan ta shmangin. E ne rikthehemi zhvillimeve nga politika në vend. Me marrjen e presidencës së OSBE-s nga Shqipëria, kryeministri shqiptar pritet të bëjë një vizitë në Rusi. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara dhe ai i Ukrainës në OSBE kanë përshëndetur prioritetet e shpallura prej tij dhe për vizitën e pritshme në Rusi. Ambasadori amerikan tha se nuk përbën asnjë shqetësim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të kënaqura që Shqipëria po merr kryesimin e OSBE-s. Kryeministri Rama tha se do të vizitojë Rusinë, por për ne kjo nuk përbën shqetësim pasi kemi besim tek ai. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara për paqen dhe duam të shohim një ulje të tensionit. Dhe duket që Irani do të bëjë hapa pas. Kjo është gjë e mirë. SBA nuk po kërkojnë luftë me Iranin. Çdo kërcënim ndaj Shqipërisë nuk do të ishte gjë e mirë pasi vendi juaj është një mik i Amerikës. Presim që kryesimi i Shqipërisë të udhëheqë implementimin e asaj që është dakordsuar në samitin e Parisit për vendin ton, sikurse është pushimi i zjarrit që ende nuk ka ndodhur. Ura dakord për shumë gjëra, por asgjë nuk është aplikuar në praktik. Gjatë takimit me kryeministrin tuaj, i sugjerova që hapi i parë gjatë presidencës tuaj do të ishte këmbgulja për armëpushimin, sepse ende po vdesin njerëz në Ukrainë. Ndaj e vlerësojmë që kryeministri Rama do të bëjë vizitën e tij të parë në Ukrainë në datat 20 dhe 21 të këtij muaji. Zhvillimet që dominuan politikën e kësaj jave i diskutojmë edhe këtë të premte me producenten ekzekutive tonën Merita Hakle, e cila është bashkuar sërish në studion e Ditarit. Mirë se vjen, Merita. Mirë se u gjeta. Tashmë Shqipëria e timonjera OSBE-s, një prej organizatave më të rëndësishme në arenën ndërkombëtare dhe me disa prioritete të rëndësishme, por edhe sfiduese për Shqipërinë. Do t'ja dalim? Duke pasur parasysh që presidenca nuk është presidenca OSBE-s, e cila vjen në kuadër të një trojke, pra më herët ishte Slovakia, tani është radha jon dhe do të jetë dhe Suedia pas nesh, dhe presidenca funksionon në këtë mënyrë OSBE-s, nuk do të jetë një sfidë e papërmbushme. Kjo u theksua edhe nga kryeministri Rama gjatë komunikimit që pati me gazetarët shqiptar në Vjenë, që prioritetet dihen, janë të qarta, ato do të ndiqen, jo se Shqipëria ka marrë përsipër të bëjë ndryshime radikale dhe themelore, por do të ndjek ato prioritete që vetë OSBE-ja ka shpallur si organizat. Sigurisht organi vendimarrës nuk është ai që kurioson
OSBE-n, pra nuk është presidenca e OSBE-s, por është këshilli i përhershëm i OSBE-s, i cili ndjek punën ditore të përditshme dhe ndërkohë presidenca thërret mbledhjet i drejton ato dhe shifen prioritetet dhe si po ndiqen. Ajo që ka shpallur zoti Rama si të ngutshme është çështja e konfliktit të Ukrainës me Rusin, prandaj zoti Rama do të ketë edhe vizitën e tij në Ukrainë janar dhe pritet një vizitë edhe në Rusi, sipas edhe komunikimeve të tij, angazhime të cilat janë përshëndetur nga ana e OSBE-s. Ajo çfarë ne kemi diskutuar gjatë këtyre muajve ndërsa pritej që të merrej zyrtarisht kryesimi ishte më tepër aspekti moral se si Shqipëria do të vihet në krye të OSBE-s, duke pasur parasysh vitin problematik që kaloi politika shqiptare, një problematik që vazhdon dhe pritet të theksohet tashmë që javët të kalojnë për shkak të konflikteve politike dhe çështjeve ende të pazgjidhura, ku më kryesorja është reforma zgjedhore dhe kemi pastaj në avans çështjet e tjera siç janë legitimiteti i zgjedhjeve apo kushtet që duhet përmbushen në kuadër të atyre pritshmërive që ne kemi për çështjen e negociatave të antarësimit, janë 9 kushte të vendosura nga Bundestagu që në çdo rast duhet të kapërcehen sikundër duhet të bindim Francën lidhur me çështjen e antarësimit në Bashkimin Evropian. Pra, duke qenë në këtë lloj debati të fortë politik, shifej më tepër morali i kryesimit të OSBE-s nga Shqipëria si vend me problematik në zgjedhje, si vend me problematik në çështjen e lirive të tjera, siç ishte edhe çështja e debatit të madh për paketën antishpifje dhe se si do të mundet Shqipëria t'u adresohet vendeve të tjera që mund të jenë problematike, Rusisë për shembull në këtë rast, lidhur me respektimin e lirive dhe të drejtave themelore. Pikërisht, ndaj duket e cënueshme marrja e kryesimit të OSBE-s, jo për anën ekzekutive të Shqipërisë ose vendimarrjen, ndoshta janë dhe 56 antarë dhe Këshilli i OSBE-s që do të vendosin, por për anën e kredibilitetit dhe besueshmërisë. Kujtojmë këtu pandërshkueshmëria, krimi, korrupsioni, liria e fjalës janë disa prej prioriteteve që do duhet domosdoshmërisht të ndjek Shqipëria si kryesuese. Madje pyetja e parë që erdhi nga gazetari i Ukrainës ishte pikërisht për ligjin dhe paketën antishpifje dje. Ishte pikërisht dhe megjithatë zoti Rama ja doli që në fund kur u bën shumë ndryshime në paketën antishpifje pasi drafti fillestar ishte realisht shumë problematik, vazhdon të ketë problematika të kontestuara nga gazetarët dhe organizatat e gazetarëve, por pati një lloj nga përfaqësuesi në OSBE për lirinë e medias, zoti Dezir, pati një lloj akordi në moment të fundit që paketa mund të kalohet kështu, por me kushtin që kur të hartohen aktet nënligjore të zbatimit të ligjeve, të ketë vëmendje për të adresuar ato shqetësime që janë, duke pasur parasysh që parimet kryesore në Bashkimin Evropian janë vetë rregullimi i tregut mediatik dhe diçka e mbështetur për shembull për rastin e Maqedonisë nga ana e zotit Dezir, pati një lloj kontrasti dhe një lloj le të themi pakënaqësie të fortë nga në vend në Shqipëri kur kalimi i paketës në Shqipëri u kalua pa një kusht u bë pa një kusht të tillë. Megjithatë, kjo i dha mundësi zotit Rama që edhe në OSBE edhe në përgjigjet me gazetarët tanë apo me gazetarët e tjerë të theksonte që unë kam mbështetjen e OSBE-s në këtë drejtim. Do të presim për të parë se si do të veprohet më tej pra me hartimin e akteve ligjore, cilat do të jenë kompetencat e vërteta të AMës, si do të jetë proporcionale çështja e gjobave kryesisht ndaj portaleve dhe më pas për mediat, që përkojnë të gjitha me këtë vit. Megjithatë, kryesimi, presidenca OSBE-s, çështjet i ka të qarta dhe janë ndër vite dhe më tepër duken si procedurat e ndjekjes burokratike të situatës dhe vendimin kryesor gjithsesi për politikat gjeostrategjike e kanë individualisht vendet. Merita, ti e quan pothuajse formale si mision, megjithatë Ministria e Punëve të Jashtme dje thoshte se ky ishte suksesi më i madh politik dhe diplomatik i viteve të fundit. Po sigurisht që është sukses për Shqipërinë e vogël, që të drejtosh një organizatë madhe siç është Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, të jesh në krye është sukses, sepse ne e kemi kërkuar për vite më radh një gjë të tillë, është imazh në radhë të parë, është përpjekje për të vazhduar, siç e theksoi edhe sekretari i përgjithshëm Greminger gjatë të ditës së djeshme, është ndoshta drejtimi, është edhe një mundësi e mirë për Shqipërinë për të mësuar praktikat e mira të OSBE-s, praktika që vijnë si në pikpamjen e lirive dhe të drejtave themelore, si në pikpamjen e lirisë së shtypit, si në të gjitha ato dimensione në të cilat është e fokusuar kjo organizatë.
kandidat. Dhe si e tillë është një gjë e mirë. Ne kemi quajtur për shembull gjatë qeverisjes Berisha një gjë të mirë edhe kur në Këshillin e Europës patëm zëvendës presidentin e Asamblesë Parlamentare, në atë kohë ishte një shqiptar, Aleksandër Ribera, kështu që i kemi listuar si suksese. Çdo hap i vogël për vendin tonë, që është i vogël dhe me problematikat e veta në demokracinë 30 vjeçare, është një moment historik. Megjithatë, këto momente historike do të ishte mirë që kur na vinë në dorë të jemi në potencialin dhe në atë kuadër ku ne duhet të veprojmë me maturi dhe të mos na i përmendin të tjerët kollaj problematika që ne kemi ne, duke nisur nga kjo kryesore që ne kemi hasur gjatë gjithë vitit që lam pas dhe pritet ta vazhdojmë me çështjen e cilësisë së zgjedhjeve. Sidoqoftë do duhet t'i urojmë sukses e qeverisë. Nga ana tjetër, një tjetër pikë që e bëri politikën e kësaj jave dhe jo vetëm ka qenë reforma zgjedhore. Me sa duket, prekja e mundshme e sistemit dhe artikulimi i zëshëm i kësaj pike i ka kthyer palët në arenën e debatit. Që në 2008 në çështja më kryesore dhe sa herë nis një diskutim për reformën zgjedhore, edhe sidomos pas miratimit edhe të kodit zgjedhor të 2012-s, i paprekur që atëherë deri ditën e sotme, është çështja e sistemit zgjedhor. Sa herë kemi një problem me zgjedhje, sa herë kemi një debat mbi cilësinë e zgjedhjeve, të cilat në fakt janë të vazhdueshme, faji hidhet gjithmonë tek sistemi zgjedhor. Është e njëjta situatë, tashmë palët janë rikthyer për të diskutuar përsëri për reformën zgjedhore, secila palë po ndjek në grupet e veta të punës ato rekomandimet ose OSBE-dit në radhë të parë dhe më pas çështjen e sistemit zgjedhor. Megjithatë kemi të aktivizuara grupet e shoqërisë civile dhe konkretisht këtë javë që po lëm pas është Nisma Thurje që ka bërë një hap konkret, ka mbledh 50.000 firma qytetarësh, ka shkuar në kuvent me mbështetjen e 2 deputetëve, siç janë Nurdina Hajdari dhe Ralf Gjoni, 2 deputetëve të opozitës, për të kërkuar ndryshimin e sistemit zgjedhor. Kemi një sistem zgjedhor proporcional rajonal, kërkohet një sistem me lista të hapura dhe proporcional kombëtar. Kësaj ne do të presim për të parë se si do të vijohet. Kemi pasur një artikulim të vazhdueshëm të Partisë Demokratike, kryetarit të saj që personalisht ai është për rishikim sistemi, por situata kërkon ndryshim kushtetues dhe Partia Demokratike nuk i ka pasur votat askur ka qenë në parlament dhe jo më tani që është jashtë parlamentit, sikundër do konsensusin e forcës më të madhe politike që është Partia Socialiste, e cila duket më e painteresuara në këtë moment për të ndryshuar sistemin zgjedhor. Megjithatë, çështjet e diskutimit të sistemit nuk janë përjashtuar nga asnjë forcë politike, forca të mëdha politike, por duken jo aktive në këtë drejtim. Para Partia Socialiste në prioritetet e momentit. Po, sepse ajo çfarë rekomandon ose OSBE nuk të rekomandon në ndryshim sistemi, sepse është në dorën e një vendi që të vendos sistemin politik zgjedhor që kërkon. Ndërkohë që Odiri na ka rreshtuar një sër problematika të mëdha që kryesojnë me shitblerjen e votës apo përdorimin e administratës në zgjedhje apo çështjen e sekretit të votës dhe të tjera çështje të cilat duhet të marrin një adresim konkret dhe këtu është fokusuar politika, këtu është fokusuar edhe Partia Demokratike, e cila mendon që nëse nuk kemi dekriminalizim të votës, pra nëse ne nuk kemi le themi ndarjen e qartë të politikës me krimin dhe dhënien një herë e përgjithmonë përgjigje shitblerjes së votës, sikundër që prej 2017-s rekomandon OSBE, është e kotë që të diskutojmë mbi sistemin, e cila është një çështje politike ku partitë zgjedhin që të shkojnë me këtë sistem, të hyjnë në garë me këtë sistem ose me një tjetër. Ne kemi pasur edhe sistemat e tjera zgjedhore dhe të njëjtat kanë qenë debatet. Jo njerëzit që kanë autoritetin e tyre në zona, që janë bajraktarë zonash, në mazhoritar ka qenë e njëjta situatë. Tani parimi që kërkohet nga Nisma Thurje që të kemi një listë kombëtare dhe në listën që gjithsesi do të vijë me bekimin e kryetarit të partisë, aty të zgjedhin vetë qytetarët. Mes atyre emrave? Mes atyre emrave, mund të krijohet një lloj lirie tek zgjedhësi që te kjo lista unë nuk zgjedh të parin, po zgjedh të fundit, për shembull, ose të vendosur në një rend alfabetik. Nisma gjithashtu ka disa boshllëqe
në atë që ka propozuar, megjithatë nëse do të parashtrohet si diskutim për në vijim, por duke që fokusi i reformës zgjedhore do të jenë pikërisht adresimi i këtyre çështjeve që edhe për opozitën jashtë parlamentit janë themelore. Megjithatë, Merita, për të përpjekur të jemi objektiv në pak sekonda, e lëm nismën edhe palët politike jashtë, sistem proporcional kombëtar me listat hapura, a do të ishte një nisje ose një bazament për të korrigjuar gabimet e viteve në zgjedhje? është një gjë shumë politike dhe varet, këtu jemi pastaj në leverdin e forcave të mëdha politike dhe forcave që duan të hyjnë në sistem. Kemi forca të reja politike në Europë që janë futur në sistem me të njëjtin sistem zgjedhor, pra janë futur në parlament, kanë garuar, janë forca që janë konsideruar si populiste, por ama edhe në Itali, edhe në Spanjë, edhe në Greqi, nuk kanë kërkuar ndryshimin e sistemit zgjedhor që të krijohet një mundësi që atyre të hyjnë në parlament. Pra ja kanë dalë me sistemin aktual. Kanë garuar me atë sistem dhe ja kanë dalë që të bindin qytetarët dhe të hyjnë në parlament. Kjo mund të konsiderohet pengesë politike, por çfarë është e ngutshme dukshëm është që ne, qeverisja në radhë parë, të adresoj problematika të cilat nuk kanë domosdoshmërisht lidhje me sistemin zgjedhor, apo me kodin zgjedhor, apo me ato çfarë na përcakton kushtetuta për të hyrë në zgjedhje. Janë problematika të qeverisjes, distancim i qeverisjes nga krimi, distancim i qeverisjeve, sepse gjithmonë ka pasur një lloj përpjekje të qeverisjeve për të ndikuar tek administrata, të cilat i kanë quajtur si të rekrutuar dhe të punësuar nga ajo parti politike dhe më pas i kanë përdorur për të ndikuar, për të mbledhur vota për zgjedhjet. Pra janë një sër problematika që janë tek qeverisja. Dhe çfarë është për të parë tek sisteme gjithmonë është jo se si do zgjidhemi dhe si do hyjmë në parlament, se si ky sistem garanton një qeverisje të qëndrueshme. Ne marrim shpesh modelin e Kosovës, që pati zgjedhje shumë të mira, u duar trokitën, por ne sot, pas më shumë se 3 muajsh, jemi pa qeveri në Kosovë. Pse? Sepse vetëm një mandat deputeti ndan 2 forcat kryesore të opozitës. Pra, në erëzon tezën e qeverisë së qëndrueshme. Dhe krijon, domethënë, a mund të eksplorohen mënyra se si vërtet mund të realizohet cilësia zgjedhjeve me dakordsinë e gjithë palëve, duke futur edhe teknologjinë me votim me shenja gishtrinç, pra votim biometrik dhe më pas numërimin elektronik në qendrën e votimit, dhe zgjidhjen e problematikave pastaj që qeveria të jetë e deklaruar, e distancuar qartësisht nga prekja e votës. Pra, i mbetemi tezës se sistemi nuk është gjithsesi një garanci. Nuk është garancia themelore sistemi. Ajo çfarë më ka bërë mua përshtypje për shembull gjatë këtyre ditëve është ne jemi pasur nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim grevurie për këtë sistem zgjedhor, pra për ndryshimet kushtetuese të 2008-s dhe për ndryshimet më pas të kodit zgjedhor. Është kundërshtuar. I kam shuar me forcë edhe Ilir Meta gjatë verës që shkoi në kuadër të betejës së tij me mazhorancën qeverisëse, që është kundër atij sistemi në 2008-ën. Sot Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është kundër këtij sistemi zgjedhor. Çfarë ka ndryshuar në optikën e saj? Është bindur LSI-ja që nuk është faj tek sistemi, ka garanci të tjera në kuadër të bashkëpunimit me Partinë Demokratike apo me opozitën e bashkuar. Kemi edhe një lloj tërheqje në artikulim gjatë ditëve të fundit edhe të aleatëve të Partisë Demokratike që fokusi është zgjidhja e shitblerjes së votës dhe fokusimit të financimeve të fushatave zgjedhore nga ana e buxhetit të shtetit, apo çështje të tjera problematike që ne do presim ditët në vijim për t'i parë se si opozita është orientuar me reformën zgjedhore, opozita jashtë parlamentit. Por çfarë më ka bërë përshtypje është vërtet pse LSI-ja nga një grevë urie kundër këtij sistemi dhe kundër ndryshimeve në kodin zgjedhor, tashmë ka kaluar në pozicionin që nuk e kundërshton. Sistemi mbetet jo prioritet. Ajo që the ti, janë bindur se jo sistemi nuk është problemi vetëm, por aplikimi i tij, sepse kështu na tha dhe zoti Vasili në studio. Kështu na tha dhe zoti Vasili dhe do të presim për të parë gjithsesi si do të orientohen palët. Zoti Basha ka folur në vazhdimsi edhe gjatë vitit që kaloi, po edhe gjatë 2017-s. Domethënë e pranon idenë që sistemi edhe mund të rishikohet. Ka folur edhe për parlament me 2 dhoma, ka folur edhe për parlament me 100 deputet. Është treguar gjithmonë i gatshëm, i kujdesshëm
që ta quaj si ide të tij personale, jo së të diskutuar në strukturat e partisë. Domethënë, debatet në një parti politike janë gjithashtu, a mund të jetë listë hapur, a mund të jetë listë mbyllur, a mund të jetë mazhoritar. Domethënë, janë debate të cilat do vendosin forumet se si mund të jetë. Basha po ashtu ka thënë që do t'u adresohemi qytetarëve apo grupeve të interesit për të parë çështjen e sistemit, por në një hap të dytë. I kam shuar gjatë gjithë këtyre viteve në opozitë fakti që vota duhet të garantohet. Çështja e sistemit është çështje sekondare, po jo e pandryshueshme, jo e pa kështu. Edhe Partia Socialiste me anë të Damian Gjiknurit në prononcimin e tij të fundit për reformën zgjedhore, kur patëm një propozim të Myslim Murrizit për çështjen e ndryshimit të sistemit zgjedhor, e ka shprehur si një mundësi për ta diskutuar më vonë, për të parë propozimet e Partisë Demokratike dhe sepse edhe vetë socialistët kanë një lloj ideje, për shembull se si mund të dilet në zgjedhje jo si koalicione, por si parti më vete. Pra, në fund të fundit, çështja e sistemit është një kalkulim politik. Se si partia politike do të luftojë për vendet e veta në parlament për fituar qeverinë. Çështja e sistemit. Më pas është ajo që ne theksuam, a garantohet me një sistem caktuar politik që të marrësh shumicën e votave dhe ti të qeverisësh, nëse do qeverisësh në koalicion, cilat janë, është kalkulimi mirëfillt politik çështja e sistemit zgjedhor, por ama fryma që krijohet, garancia që vota është e paprekshme, është një tjetër gjë që duhet të mshohet dhe të kërkohet edhe në kuadër të atyre lirive dhe të drejtave themelore të njeriut, të cilat i mbron edhe OSBE-ja. Merita, unë të falenderoj që solla analizën edhe këtë të premte në studion e Ditarit. Faleminderit. Rikthehemi me informacione dhe mbetemi në aktualitet. Shërbimi për çështjet e brendshme në Drejtorinë e Policisë së Durrësit në bashkëpunim me prokurorinë e këtij rrethi kanë realizuar operacionin policor të koduar abuzuesit, ku vunë në pranga 17 punonjës të policisë lokale të Durrësit, si dhe zyrtar të pushtetit lokal. Ndaj tyre rëndojnë akuzat e shpërdorimit të detyrës, pasi dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe duke abuzuar me kompetencat e ushtrimit të detyrës, ata kishin krijuar një mekanizëm korruptiv me qëllim përfitimin edhe në vlera monetare, i cili ka mundësuar ndërtime të shumta të paligjshme si objekte banimi, magazina apo objekte biznesi. Më 22 nëntor, gjykata e Strasburgut ka vendosur t'ia komunikojë shtetit shqiptar rastin e ankimit të ish antares së Këshillit të Lartë të Prokurorisë Antoneta Sevdari. 10 muaj pas shkarkimit, ajo kërkon të rikthehet në prokurori, ku punoi për shumë vite. Ish antare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë është shkarkuar në proces vettingu më 28 shkurt të vitit të shkuar. Deklaron se rasti i saj ishte një vendim i padrejtë dhe i urdhëruar. Në një intervistë për A2 CNN, Antoneta Sevdari thotë se kërkesën për të drejtën e saj në Strasburg e ka mbështetur në argumenta të fortë ligjor. Ka menduar që të parët që do hynin në drejtësinë e re ishin pikërisht sidomos antarët e kolegjit të apellimit dhe jam çuditur kur kam konstatuar që njerëz që nuk plotësojnë as kriteret minimale janë sot antarë të gjykatës kushtetuese. Unë kam paraqitur pranë KPA-s kërkesat e mia për mbarimin e mandatit të këtyre dy antarëve, kërkesa të cilat janë qartësisht argumentuara dhe qartësisht konstatohet se këta persona nuk i plotësojnë kriteret për të qenë antar të gjykatës kushtetuese dhe përgjigjja që më kthehet është që nuk ka procedura. Atëre, nëse s'ka procedura, gjykata e Strasburgut në shumë raste ka thënë qartë që gjitha rastet kur antarët e një institucioni që merr masa disiplinore ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk i plotësojnë kriteret ligjore, atëre ka shkeljetën e 1/6 të një gjykate të caktuar me ligj. Sipas saj, shteti shqiptar duhet bëjë ndryshime ligjore për ta bërë këtë proces të pakontestueshëm nga subjektet. Unë kam përshtypjen që të gjithë subjektet e rivlerësimit do të fitojnë në gjykatën e Strasburgut, sepse përbërja e institucioneve të rivlerësimit është kaq e keqe dhe ka ndodhur kaq shumë gabime sa mendoj që në çdo rast subjekti Strasburgut do vendosi në favor të subjekteve. Tashmë kërkesat e saj në Strasburg janë të qarta, ashtu se edhe përveç shtetin shqiptar, ish prokuroria e shkarkuar për mos justifikim të financave, thotë se vendimet e padrejta në emër të vettingut do të përkthehen në fatura financiare për shtetin. Unë do doja që pyetjet që Strasburgu i ka dërguar Shqipërisë të hapi syve autoritetet për të marrë masat e nevojshme që të rregullojnë të gjitha
gabimet e rënda që janë bërë në përzgjedhjen e këtyre institucioneve, që vendime të tilla si në rastin tim të mos përsëriten më. Antonita Sevdari ka një karrierë të gjatë si prokurore. Ajo hetoi dhe kërkoi dënime maksimale për dosje të rëndësishme me karakter krimin ekonomik. Ajo u shkarkua nga KPA vetëm pak muaj pasi u zgjodh si antare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, duke hapur dhe debatin mbi precedentin e krijuar në këtë këshill. Vendimi ndaj meje është një mutacion gjenetik. Ishte një vendim i padrejtë, ndoshta dhe i urdhëruar. Këshilli i Lartë Gjyqësor emëroi si gjyqtar 15 magjistrat të këtij profili të diplomuar në shkollën e magjistraturës në vitin akademik 2018-2019. Me vendim të këshillit, 15 magjistratët gëzojnë tashmë statusin e gjyqtarit dhe përfitimet financiare. Në mbledhjen e radhës, këshilli do të paraqesë të gjitha vakancat në gjykatat e vendit për të marrë edhe pëlqimin dhe preferencat e tyre. Sipas ligjit, brenda një muaji, KLG do të përcaktojë edhe gjykatat përkatëse ku do të shërbejnë magjistratët e sapo emëruar. Nisja e detyrës prej tyre pritet të ndihmojë plotësimin e boshllëkut të krijuar në sistem për shkak të gjyqtarëve të larguar nga procesi i vettingut. Sot do të vijojnë prishjet në Unazën e Re, ndërsa 5 objekte u shëmbën gjatë ditës së dieshme nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Punimet për zgjerimin e Unazës së Re në lotin e parë vijuan edhe përgjatë kësaj të enteje. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit prishi 5 objekte me anë të fadromave. 3 prej këtyre ndërtesave ishin 2 katëshe, ndërsa ky objekt 4 katësh ishte i fundit në listë. Aksioni do të vijojë përgjatë së premtes, ku është parashikuar shpërthimi me tritoli kësaj godine 6 katëshe, në të cilën janë strehuar banorët e prekur nga tërmeti. Atyre u është komunikuar të aplikojnë për bonus qiraje, me qëllim që të strehohen tjetër kund. Ndërkaq me 10 banorë nuk u lejuan të kalonin nga njëra anë e kordonit policor tek sheshi Shqiponja për në anën tjetër, pasi ky segment për afro 500 metrash ishte i bllokuar si për këmbësorët ashtu edhe për automjetet. Po të shemet që kam me shemin e undek i lartë. Ja kalon nga krahë. Blloko, është i plot fuqishëm me qytetarin. Po ne do shkojmë këtej, paktën kam të shkojmë, se mirë me autobusa s'pas, po të shkojmë kam. Ndërkaq, asnjë nga banorët e ndërtesave të prishura nuk shfaqi rezistencë, pasi janë dëm shpërblyer sepse shumica e këtyre godinave ishin të pajisura me hipotekë. Situata e krijuar shkaktoi kaos në trafik, pasi për 4 orë gjysmë nuk u lejua të kalonte asnjë automjet. Pas mbarimit të punimeve, të dyja krahët e rrugës u liruan. Stina e gripit shton fluksin e pacientëve në urgjenca. Spitalet vijojnë të përballojnë ngarkesën më të madhe, edhe pse mjekët e lagjes informojnë qytetarët se në 3 qendra shëndetësore në Tiranë punohet 24 orë për të përballuar problemet e ndryshme shëndetësore gjatë stinës së ftohtë. Virozat gripale shtojnë numrin e të prekurve dhe radhët për vizita mjekësore. Urgjencat spitalore, si ajo e pediatrisë, vijojnë të përballojnë fluksin më të madh të pacientëve, me 250 vizita në ditë, ndërsa në fundjavë ngarkesa është edhe më e madhe. Krejt e kundërta ndodh në urgjencat 24 orëshe të hapura në 3 qendra shëndetësore në Tiranë. Jo vetëm nuk flitet për radhë, por edhe pacientët janë shumë të pakët, 20 vizita në ditë. Pra, ata e dinë që ka radhë të shtuar dhe të presin ndoshta me ora atje dhe tek ne ndoshta janë disi më të rezervuar për të ardhur, dhe pse ne ofrojmë të njëjtin shërbim si punë e urgjencës së QSU-s. Po përse pacientët presin me orë të tëra në radhë në urgjencat spitalore? Disa thonë për mungesë informacioni, ndërsa të tjerë nuk kanë besim tek mjekët e lagjes. Kemi qenë në mëngjes që në orën 9. Që prisni? Presim. Edhe akoma s'kemi mbarur. Kemi ardhur këtej nga Kino Studio. Pa tu keni një qendër shëndetësore, është 24 orë, pse nuk shkoni atje? Na duket më e përshtatshme këtu. Se të duken mjekët më të mirë apo? Jo, dhe atje janë mjekët shumë të mirë, po edhe këtu janë më të specializuar se atje. Nuk keni besim te mjeku i lagjes? Normal. Po pse mjek janë ata atje? Pse di? Nuk e di. Është më mirë të prisni këtu? Më mirë, sepse mund të bësh në një avë, në një gjilpër, mund të bësh dhe një surum. Edhe atje bëhen? Jo. Është e pamundur. Sa keni që prisni këtu? Po, që rada 59, tani është 79 jamon, diku të 20 veta kam përpara. Të duhet të presë shumë? Duhet të presë pak, po kam dhe djalin tjetër në kopë, është kështu që e kam kohën e limituar. Mjekët pranë qendrave shëndetësore informojnë pacientët për regjimin e ri në urgjencat e hapura në kryeqytet.
mundëson shërbimet me mjek të specializuar për fushën e pediatrisë, me infermier, duke ofruar njëkohësisht edhe dhënien e ndihmës qoftë për vizitat ambulatore, qoftë për dhënien e injeksioneve, serumet, me përdorimin e aparatit aerosolit, për shembull në problemet e frymarrjes që mund të kenë fëmijët e vegjël. Do thënë është një shërbim që është goxha i përfshirë. Për të ulur ngarkesën e mjekëve në urgjenca spitalore gjatë stinës së gripit, Ministria e Shëndetësisë hapi dhe 3 urgjenca 24 orëshe në qendrën shëndetësore numër 7 në Laprak, numër 10 tek zona e Oxhakut dhe në Poliklinikën 8 në zonën e Tiranës së Re. Marrëveshja për qeverinë e Kosovës duket një mision i vështirë. Takimi i tretë i kësaj jave i Albin Kurtit me Isa Mustafën u përmbyll pa rezultat. E vetmja dakordsi mes LDK-s dhe vetëvendosjes është që të vazhdojnë takimet. Pavarësisht optimizmit përpara takimit, lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës nuk arritën të finalizojnë marrëveshjen për bashkëqeverisje. Bisedimet mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës, që zgjatën rreth 2 orë, u përmbyllën sërish pa rezultat. Përpara takimit, ata u shprehen optimist për dakordsinë, e cila duket se ka mbetur pengi kushteve të dy partive. Përpjekjet nuk i ndalim, lëvizje ka pasur, marrëveshje nuk ka ende. Po shkojmë për marrëveshje, por zvarret kemi. Ky ishte takimi i tretë i kësaj jave mes dy kryetarëve të partive që fituan më shumë vota në zgjedhjet e 6 tetorit. Sipas asaj që raportojnë mediat e Kosovës, negociatat mes palëve janë ndërlikuar pas zgjedhjes së Glauk Konjufcës së vetëvendosjes si kryetar kuvendi, post që sipas dakordësisë në negociata duhet i takonte LDK-s. Një tjetër pikë përplasjeje mes dy partive vijon të mbetet edhe posti i presidentit, të cilin Mustafa kërkon ta përcaktoj që në marrëveshjen për bashkëqeverisje, por Albin Kurti kundërshton një gjë të tillë, duke theksuar se për këtë temë duhet të vendoset kur t'i vi koha. Është momenti të njihemi edhe me të rejat nga sporti. Para se të luhet në fushën e stadiumit të ri kombëtar, ndeshja e yjeve do të nisë me vizitën në Thuman, një prej zonave më të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Veteranët e Shqipërisë, Italisë, kampione e botës në vitin 2006, Greqisë, kampione e Europe në 2004 dhe Turqisë së vendit të tretë në botrorin e 2002-shit, do të vizitojnë qytetin dhe do të takohen me familjet e dëmtuara. Vizita do të zhvillohet përpara mesditës me emra si Zambrota, Perrota, Rushtu, Hasan Shashe e Karagunis, që do të shohin nga afër pasojat tragjike në Thuman para se të zbresë në fush. Përfitimet nga shitja e biletave për ndeshjen e yjeve, e cila luhet këtë të premte në orën 18, do të shkojnë për të ndihmuar familjet e prekura nga tërmeti. Një muaj pas derbit të kryeqytetit, Partizani i Tiranës, stadiumi i ri kombëtar vuan ende dëmet e shkaktuara nga tifozët. Kur kanë mbetur pak orë nga turneu miqësor i përfaqësuesve, shkallët e impjantit modern shfaqen me 10 stola të thyer. Pasojat e sfidës së përjetshme janë ende të pranishme në stadiumin e ri kombëtar. Spektakli në fushë dhe në tribuna nga derbi Partizani Tirana la pas edhe disa stola të thyer. Një muaj pas kësaj përballjeje, stadiumi më i ri dhe më modern në vend ka këtë pamje. Klubet u dënuan secili nga disiplina me 200.000 lekë të reja gjob, si dhe detyrimin për të dëmshpërblyer stolat e thyer. Por kur kanë mbetur vetëm pak orë nga ndeshja e yjeve, turneut ndërmjet veteranëve të Shqipërisë, Italisë kampione bote në 2006, Greqisë kampione të Evropës në vitin 2004 dhe Turqisë së vendit të tretë në botrorin e 2002-shit, dëmet mbeten ende të dukshme. Më e dëmtuar është tribuna jugore Vasilaq Zëri, aty ku ishin pozicionuar Tirana Fanatics. Festa për triumfin e parë në derbi pas afro 6 vite mund ta justifikojë disi dëmtimin e stolave. Ashtu sikurse në një dasëm lejohen të thyen disa pjata, shpreha mund t'i shkonte për shtatet e derbit, por fakti është se stolat ende nuk janë riparuar. Dëmet mbeten aty, të dukshme, duke e prishur disi imazhin e impjantit në prag të një tjetër evenimenti prestigjos për futbollin shqiptar.
Është prak fundjave dhe po bëni planet se si dhe ku do ta kaloni dhe cili do t'jetë moti që do t'na shoqërojë. Parashikimet thonë se temperaturat pritet të rriten, të paktën të shtunën, kur termometri do të luhatet nga -3 në 15 gradë Celsius. Por vranësira do të shtohen në të gjithë vendin, nuk përjashtohet mundësia për momente të shkurtra, me reshje dëbore në zonat malore të vendit apo edhe shira të pakta në perëndim. Dhe bashkë kemi arritur në fund të ditarit të këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ritakohemi sërish në orën 13. Deri atëherë vazhdoni dhe ndiqni informacionin në A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.